të trembin. Po ky është një mision që nuk ju tremb. Sot nuk është e hënë. Do të kalojmë tani tek ngjarja e javës, që në të vërtetë nuk është ngjarja e javës, është paksa më vjetër, ngjarja e dy javëve më parë. Por duke qenë se informacioni është përditësuar, po e ndjej të nevojshme që të merrem pak me këtë situatë. Bëhet fjalë për drejtorin e agjencisë për median dhe informimin, e ashtu quajtura ministri propagandë nga pjesa më madhe e medjave, zoti Ej Fuga, ka bërë një interpelancë me sa kuptova unë me komisionin e medias në parlament, diku para 10 ditësh, ndoshta. Dhe ngjarja pati momente, do thosha unë, që të shkrinin së qeshuri, ku zoti Fuga tha, unë jam idealist, por jo naiv, apo jam idealist dhe naiv, a diçka tjo, por është shumë e çuditshme se si njeriu e shih ka veten e vet, sepse ndërkohë që gjithë bota ka një mendim komplet tjetër për zotin Fuga, sidomos bota gazetaris. Shumë njerëz e quajnë Machiavel, ku diun e quajnë me lloj-lloj gjërash. Është faktikisht njëri shumë i pushtetshëm mbi ministrat. Është krahu i djathtë i kryeministit kur vjen puna për çdo gjë që ka bëjë me mediat. Të gjitha lajmet për kryeministin përgatiten në zyrën e tij dhe dalin nga zyra e tij. Pra gjithçka që ushqehet mediave, madje edhe ministrat, si më thënë, janë kukullat e zotit Fuga në teatrin e tij të vogël të kukullave. Ai merr, pra është njeriu që mund t'i nxjerrë ose mund t'i ndalojë të dalin ministrat, dhe kjo ndodh prej kohësh, nuk ishte nevojë për këtë ministrin. Sot nuk është e hënë.